4 viktima dhe 120 raste të reja me koronavirus në Shqipëri, qeveria shton me 300 bjegje infermier personelin kundër sëmundjes. Ka kjo e shtun, Emiliano Shulazi do të qëndroj në izolim të plot për një vit në qeli në regjim 21 bise dhe shokët e ti të Burgut. Zjarët pushtojnë zonat malore nga jugu në veri, flakët shkrumbojnë masiv me pyje e kulota në Devol, Shëngjin, Lezhë dhe Dibër. Njëra e Gjerman protestoj në Berlin kundër kufizimeve të pandemisë së koronavirusit, bëjnë thirje për lirim dhe refuzim të vaksinës. Federata Shqiptare e Futbolit kërkon këthimin e tifozve në stadion për finalen e kupës Tirana të Uta, të lejohet vetëm një numër i kufizuar. Mirëmbrëma zonja dhe zotrinj, do të jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. 4 persona të prekur nga COVID-19 humbën jetën ndërsa testimet konfirmuan pozitive dhe 120 qytetar të tjerë në të gjithë vendin. Kjo situatë pasohet nga një gjendje serioze në spitale, aty ku aktualisht ndodhen 119 pacientë, mes të cilëve 18 janë në terapi intensive. Bilanci i viktimave të shkaktuara nga koronavirusi është rënduar. 4 persona të tjerë kanë humbur betejën me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit, duke e çuar numrin e jetëve të humbura në 161. Fatkeqësisht, janë raportuar nga 2 spitalet COVID 4 humbje jete, një 58 vjeçare nga Kurbini dhe një 71 vjeçare nga Lushnja, me disa sëmundje bashkëshoqëruese. Një 61 vjeçar nga Durrësi dhe një 67 vjeçar nga Fieri. Ndërkohë, situata paraqitet serioze edhe në numrin e të infektuarve ditor, pasi janë konfirmuar pozitiv 120 persona, ku numri më i lartë i rasteve vazhdon të jetë në Tiranë. Janë kryer 510 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilët janë konfirmuar 120 raste pozitive. 57 raste në Tiranë, 15 në Durrës, 8 në Kavaj, 7 në Kruj, 6 në Elbasan, 5 në Korç, nga 4 raste në Kurbin po Gradec, nga 3 raste në Lushnjë, Tropoj, dhe nga 2 raste në Shkodër të Pelen, nga 1 rast në Vlorë, Divjak, Belsh, Prenjas. Shqetësuese mbetet situata edhe në spitalet COVID. Aktualisht, në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi, po trajtohen 119 pacientë, 18 në terapi intensive, 6 për të cilve janë të intubuar. 2274 të infektuar aktiv po luftojnë me infekcionin, e ndërsa 2961 të tjerë tashmë e kanë fituar betejën me virusin. Mbajtja e maskës është domosdoshmëri sipas mjekëve, të cilët apelojnë për kujdes dhe respektim të protokollit të sigurisë. Situata e pandemisë në Shqipëri detyron qeverinë të marrë masa shtesë kundër koronavirusit. Ministra Manastirliu foli për 300 mjekë e infermierë që do t'i shtohen personelit në spitalet COVID. Ndërkohë epidemiologët ngritën shqetësimin për rritjen e infektimeve në radhët e të rinjve. 300 bluza të bardha do t'i shtohen strukturave shëndetësore për t'ju përgjigjur çdo nevoje që mund të ketë në spitalet COVID që janë aktualisht funksional, por edhe atyre që do të hapen. Ministrja Manastirliu gjatë takimit me epidemiologët e Tiranës tha se po bëhen përgatitje për vjesh dimrin, që pritet të jetë një sezon i vështirë. Po përgatitemi që jo vetëm të fuqizojmë kapacitetet pra për sa i përket burimeve njerëzore, 300 punonjës të dedikuar për spitalet të cilat pritet të hapen, por edhe për planin ton afatmesëm në kuadër të përgjigjes së COVID-19, 300 punonjës cilët do të jenë mjek, teknik apo infermier, ne do të vijojmë që të fuqizojmë kapacitetet me burime njerëzore dhe paralelisht edhe të fuqizojmë kapacitetet në mënyrë që gjurmimi nëpërmjet njësive mobile pra të jetë dhe të bëhet më i lehtë. Ndërsa epidemiologët e terrenit ngrenë shqetësimin se po rritet numri të rinjve të infektuar. Ajo çfarë vihet re këtë periudhë është rritja e rasteve të moshat e reja, që është një problematikë jo e mirë për situatën aktuale. Epidemiologët janë hallka kryesore e gjurmimit epidemiologjik dhe hetimit të rasteve të kontaktit që së bashku me mjekun e familjes bëjnë të mundur identifikimin e vatrave të reja të SARS-CoV-2.
Situata alarmante edhe në Kosovë nga koronavirusi, orët e fundit sëmundja u mori jetën 10 persona dhe ndërsa mbi 200 të tjerë rezultuan të prekur nga infeksioni. Për të tretën ditë me radhë Kosova Vizion të regjistroi shifra të larta të viktimave nga koronavirusi. Instituti Kombëtar i Shëndetësisë njoftoi se 10 pacientë, të cilët vuanin edhe nga sëmundje të tjera bashkëshoqëruese, kanë humbur jetën, ndërsa janë zbuluar 224 raste të reja. Ministri i Shëndetësisë Armen Zema i tha pas vizitës në qendrën klinike universitare se nëse situata vijon të jetë e njëjtë, atëherë qeveria mund ta shpërsojë masat. Unë isha dëshmitar vet nga tereni. Gjithashtu ka marrë informata nga inspektorët në teren që në shumicën e qendrave të Kosovës kemi grumbullim të njerëzve të cilët nuk respektojnë asnjërin nga masat e vendosura. Përballë kësaj situate, ne jemi të detyruar që ta shpërsojmë masat. Që prej fillimit të pandemisë në Kosovë janë infektuar 8554 persona. Drejtori i shërbimit spitalor Valbon Krasniqi u shpreh se situata në Kosovë është tejet e rënduar. Ne sot në për spitalet rajonale dhe në klinikat e QQ-s kemi të shtrirë 599 pacient. Gjendja përgjithshme e tyre është jashtëzakonisht e rënduar. Kemi 39 pacient që janë të kyçur në respirator, 15 nga ata të intubuar dhe që vlerësohen në gjendje shumë kritike. Pra kemi një situatë jashtëzakonisht e rënduar dhe nga aspekti klinik, me një fluks të madh të pacientëve të cilët po vijnë në forma të rënda të sëmundjes. Përëndimin e situatës në Kosovë si pasu e pandemis, Kryeministri Abdulla Hoti tha se pas konsultimeve me ekspertët shëndetësor dhe organeve ligjzbatuese, ka kërkuar respektimin e masave për parandalimin e përhapjes së sëmundjes. Edhe Maqedonia e Veriut ka regjistruar këtë të shtun 7 viktima dhe 138 raste të reja me koronavirus. Situata mbetet jo pak shqetësuese edhe në vendet e tjera të rajonit. Shuhet në moshën 82 vjeçare e ëma e kryeministrit Rama Aneta Rama. Lajmin e largimit nga jeta e njoftoi vetë Edi Rama përmes një dedikimi në rrjetin e tij social. Ishte drita dhe guri këndori shtëpisë ku rritëm e u bëm burra e ku mbetëm gjithë një fëmijë, shkruan kreu i qeverisë në mesazhin e tij. Aneta Rama ishte ndër mjeket e para stomatologe në Shqipëri, ajo është vlerësuar edhe me çmimin deri i stomatologjisë në Vlorë për kontributin në themelimin e kësaj dege të mjekësisë. Përmes një mesazhi, Olsi Rama, vëllai i kryeministrit falëndërues ndaj mesazheve të shumta ngushëlluese, kërkon mirëkuptimin e të afërmve dhe miqve për pamundësinë e pritjes dhe pjesëmarrjes së tyre në ceremoninë mortore në kushtet e detyrimit për të respektuar rregullat e mbrojtjes së shëndetit. Shojmë tej të tjera zhvillime, nisë zbatimi regjimit 41 bis në burgjet shqiptare, këtë të shtun disa nga emrat më të njohur të botës së krimit. Emiliano Shullazi dhe shokët e tij janë vendosur në izolim të plot. Për një vit ata do të monitorohen 24 ore e nuk do të kenë asnjë kontakt me personat jashtë burgut. Emiliano Shullazi, Gilmandu Dani, Endrit Zela dhe Endrit Qysha janë të parët persona të dënuar që do t'izolojnë në regjimin 41 bis. Këtë të shtunë është bëri mundur transferimi i tyre në qelitë e izoluara. Bashkë me Shullazin, do t'izolohet edhe banda e tij, ndërkohë mësohet se edhe Arbion Aliko dhe Genci Balla do të provojnë këtë formë të re të vuajtjes së dënimit. Të gjithë këta persona kanë lënë qelinë e tyre të zakonshme, për të kaluar në 41 bis, qeli me rregulla izolimi dhe strikte. Në fakt, ligji për këtë lloj regjimi, i njohur ndryshe si 41 bis, është përshtatur nga Italia dhe ka hyrë në fuqi në janar të vitit 2019. Zbatimi i tij është vonuar për shkak të mungesës së SPAK. Regjimi 41 bis parashikon një izolim prej një viti në një dhomë të monitoruar me kamera 24 orë dhe të burgosurit nuk do të kenë mundësi për takime me asnjë person. Për momentin, 313 në Tiranë dhe burgu i Peshinit janë të paisur me këtë dhoma izolimi. Partia Demokratike denoncon një tjetër afer korruptive që si pas saj qeveria e Edi Ramës ka ndërmarrë në mënyrë sekrete për ndërtimin e godinës së njohur me emrin Poli i Drejtësisë. Opozita publikoi disa dokumente që si pas saj vërtetojnë blerjen nga qeveria të pronës që i fali dhomës kombëtare të avokatisë 7 vite më parë. Në mungesë transparencë, Partia Demokratike i kërkon qeverisë të publikojë kontratën e lidhur me dhomën e avokatisë.
duke ju referuar vlerës jo zyrtare të publikuar në media që arrin në 11 milion euro. Opozita thot se kjo shifër është abuzive. Partia Demokratike akuzon Edi Ramën për shpërdorim të miliona eurove të shqiptarëve të dëmtuar ekonomikisht. Për këtë çështje, Partia Demokratike thot se SPA ka detyrim të jetojë, por institucioni i cili u ngrit për të luftuar krimin e organizuar dhe korrupsionin në nivele të larta nuk po reagon për këto afera. Vatra të shumta zjarri kanë përfshirë zona të malore nga jugu në veri, mijëra hektar me pyje e kullota janë shkrumbuar në Devoll, Shëngjin, Lezhë, Dibër, por në asnjë rast autoritetet nuk kanë bërë ndërhyrje nga ajri. Një zjarri për masave të mëdha ka përfshirë prej dy ditësh masivin pyjor të sulit në zonën e Devollit. Sipas pushtetit vendor, bëhet e ditur se sipërfaqja e djegur është e konsiderueshme pasi vatrat kanë qenë aktive prej më shumë se 48 orësh. 30 forca zjarfikse janë angazhuar për izolimin e vatrave, ndërsa momentalisht qëndron aktive vetëm njëra prej tyre. Nga ana tjetër ka pasur vatra zjarri edhe në fshatin Miras, në afërsi të Kufirit, por ato janë lokalizuar dhe fikur në bashkëpunim me forcat greke. Probleme zjarret janë shënuar edhe në rrethe të tjera të vendit. Në Shëngjin, zona malore deri në Rjoll, si dhe mali Kakariqit në Lezhë u përfshin nga flakët. Ndërhyrja nga toka ishte e vështirë për shkak të terrenit malor. Zjarri u afrua edhe disa shtëpive në zonë. Ndërsa në Torovic, banorët u detyruan që të i fiknin vet flakët me mjete rrethanore. Situatë problematike edhe në Dibër, ku autoritetet thanë se tre vatra zjarri dogjën qindra hektar me pyje e kullota. Në të gjitha rastet, nuk ka patur ndërhyrje nga ajri. Në kulmin e sezonit veror, mijëra njerëz kanë hyrë në Shqipëri nga dogana e qafthanës. Ata janë kryesisht shqiptarë të Maqedonisë së Veriut, por edhe bullgare serb që kanë zgjedhur ta kalojnë fundjavën në bregdetin shqiptar. Ndërsa Greqia vendosi të shtyje edhe me 2 javë bllokimin e kufirit me Shqipërinë, ndryshe situata me vendet e tjera fqinje. Rreth të gjata automjetesh janë krijuar në orët e parë të kësaj të shtune, në pikën e kalimit kufitar të qafthanës, ndërkohë që gjatë paradites situata u normalizua. Nga Maqedonia e Veriut, në drejtim të vendit tonë, kanë hyrë afro 5.000 shtetas shqiptarë dhe të huaj. Turistët thanë se do ta kalojnë fundjavën në bregdetin shqiptar. Në Durrës, Shëngjin, Velipoj, këto vende i vizitojmë zakonisht. Do të qëndrojmë në, do të shkojmë në Shkodër 3 ditë, pastaj do të marrim Sarandën, Vlorën. Ne vim nga Zvicra në Gostivar, edhe vim në këtë. Dhe inshallah ne kalim mirë. Heard that this is the best. Kam dëgjuar se Shqipëria ka plazhet më të bukura në botë. Prandaj kam ardhur të shikoj a është e vërtet apo jo. Vim nga Bullgaria. Lëvizjet edhe për policinë tonë kufitare pritet të jenë të shumta, jo vetëm në orët në vijim, por edhe gjatë të dielës. Ndaj autoritetet do të shtojnë numrin e sporteleve në hyrje dhe në dalje. Ndërkohë, fluks kalimesh pati edhe në doganën e Morinit në Kukës, ku kosovarët si zakonisht zgjedhin të kalojnë të shtunat dhe të dielat në bregdet. Fshatrat turistik të Juglindjes po vuajnë mungesën e turistëve të huaj për shkak të pandemisë. Në dardh vizitorët janë ditorë dhe numri i prenotimeve në bujtina është i ulët. Edhe pse të pak në numër, vizitorët nuk kanë munguar në fshatin turistik të Dardhës. Bëhet fjalë për shqiptarët, të cilët gjatë pushimeve të tyre në Juglindje rezervojnë edhe një udhtim në fshatin turistik Malor, që ndodhet 20 kilometra larg Korçës. Nga ana tjetër, operatorët turistik të zonës flasin për mungesë të plotë të turistëve të huaj, të cilët gjatë viteve të kaluara e kanë vizituar në masë këtë vend piktoresk. Sipas tyre, me kushtet e reja të krijuara nga pandemia e koronavirusit, Dardha është më tepër e frekuentuar gjatë fundjavës dhe kryesisht në orarin e drekës, ndërsa të pakt janë ata që kalojnë natën në hotelet e bujtinat e këtij fshati. Në pandemia kanë ndikuar, domethënë turistët e huaj më shumë kanë ndikuar. Në përdhomat e hoteleve ka qenë shumë pak, se nuk mund të marim do të njërës nga duhet të njëtës familje, duhet të kontrolosh, duhet të... Mungojnë shumë tuajt, për të tuajt se zero fare, se nuk ka pa të tuajt. Me shumë kanë qenë, dhe nga Tirana, nga Durrësi kanë qenë, kjo ka qenë, nga Elbasani ka patur shumë pak, nga Pjeri shumë pak ka patur, kjo ka qenë e përgjithshme. Më thua se Gushti mund të ketë në qikë më shumë, se
presim të vinë njerëz. Ka shumë shpresë mund të vinë njerëz nga Gushti. Jolanda Kasnici është një vizitore nga Shkodra, e cila sapo ka mbërritur në dert së bashku me familjen e saj. Këtë vit ka zgjedhur që të rezervojë disa ditë të pushimeve të saj edhe për Dardhën, Korçën e Voskopojën. Kjo për shkak të natyrës së mrekullueshme, ajrit të pastër si dhe mikpritjes së zonës. Nga që çdo vit i bëjmë pushimet edhe nga zona tona, veri, thamë shohim pak edhe jugën. Kështu që Dardha është një që nga vendet që na kanë thënë është i bukur, edhe do shohim Voskopojën edhe Korçën. Vendi është shumë i bukur, natyra bukur, por rruga pak me probleme. Rruga është po e rregulloshin, po për ne është pak e vështirë. Në të gjitha hotelet, bujtinat e restorantet e ndodhura në fshatin turistik të Dardhës respektojnë të gjitha masat e sigurisë dhe protokollet e vendosura nga qeveria për parandalimin e përhapjes së koronavirusit. Policia rrugore vijon monitorimin e akseve rrugore më problematike për të parandaluar aksidentet si pasojë shkeljeve të rregullave të qarkullimit. Gjatë mbrëmjes së të premtes, efektivët kanë pezulluar 9 leje drejtimi për tej kalim të shpejtësisë në aksin Tiranë-Elbasan. Sipas policisë, mjetet janë regjistruar me radar duke ecur me një shpejtësi deri në 167 km në orë. Gjithashtu janë vendosur edhe 8 gjoba për parakalime të gabuara dhe një tjetër gjob me vlerë maksimale prej 30.000 lekësh për shpejtësi 148 km në orë. Ndërkohë po vijojnë kontrollet me drager në të gjitha rrugët e Tiranës, ku deri në këtë moment janë pezulluar 4 leje drejtimi për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit. Ditën e diel luhet finalja e Kupës së Shqipërisë midis Tiranës dhe Teutës në Air Albania. Në kuadër të kësaj sfide, Federata Shqiptare e Futbollit i ka bërë një kërkesë institucioneve shtetërore që të lejohen tifozët në stadion, por sigurisht me një numër të reduktuar. Me anë të një komunikate në faqen zyrtare të federatës, ata kërkojnë të hapen dyert e stadiumit, duke u zbatuar me përpikmëri çdo protokoll dhe masë vendosur nga organet kompetente. Sipas federatës, tifozët janë bukuria e futbollit dhe aq më tepër në një finale siç është ajo e kupës. Me këtë thirrje, FSHF-ja kërkon të ndjek shembullin e Francës, ku në finalen e kupës u lejuan një numër i reduktuar tifozësh në tribunat pasporte, por fjala e fundit do të jetë e institucioneve shtetërore. Dyert e stadiumit në kampionatin shqiptar u mbyllën në datën 8 mars me ndeshjen e fundit para pandemisë Tirana-Laçi. Shumë të rinj janë bashkuar Akademisë së Tiranës, ku kanë marrë formimin e parë si futbollist profesionist. Kjo përvojë u ka shërbyer atyre që të japin rezultate pozitive në fushë, duke u kërkuar edhe nga klube të huaja. Akademia e Tiranës gjithmonë ka qenë frytëdhënëse në futbollin shqiptar. Albi Doka, prej 13 vitesh pjesë e Bardhë Bluve, zhvilloi një nga sezonet më të mira me skuadrën e Tiranës. 23 vjeçari ka qenë mjaft herë vendimtar në ecurinë e ndeshjeve. Në një intervist për Vizion Plus, Doka tregon se ishte një ëndër për të fituar titullin kampion, që kur ka luajtur me të rinjtë e Tiranës. Nuk e kisha menduar që të dilja kampion edhe të ikja. Ka qenë ëndër për mua që të dilja kampion me Tiranën në mëdhe, por fatit deshte që të dilja tani dhe e merituam çdo futbollist. Dola kampion dhe po iki tamam. Për mbrojtësin 23 vjeçar, Kupa e Shqipërisë do të jetë ndeshja e fundit me fanellën e Tiranës. Lojtari ka firmosur një kontratë 2 vjeçare me klubin e Goricas në Kroaci, dhe pse interes ka pasur dhe nga ekipet të tjera. Klubi më ofroi rinovimin dhe falenderoj shumë presidentin, si çdo futbollist tjetër ka dëshirë që të luaj jashtë. E kam menduar gjatë gjithë kohëve që kam luajtur futboll sepse kam pasur dhe oferta dhe bisedime me ekipe të tjera, por tani erdhi koha edhe ika. Java tjetër do të jetë vendimtare edhe për një tjetër futbollist të Tiranës. Ernest Muçi, 19 vjeçari, tregon se është i kënaqur me performancën e tij në fushë, ndërsa la të hapur çështjen e kalimit jashtë vendit. Sa herë që futen në fushë, më duhet të jam më të mirë dhe të vlerësoj veten për atë që njerëzit thonë për mua dhe siç ka ndodhur këtë sezon është shumë i lumtur që kam arritur të bëj atë që kam ndihmuar ekipin në arritjen të titullit kampion. Kam folur me menaxherin edhe me klubin edhe kam pasur oferta, po akoma nuk e di çfarë do të bëhet. Nëse largohem do të largohem jashtë në një kampionat tjetër. Sulmuesi pritet të bashkohet një skuadre europiane ku dy vendet më të përmendura janë Belgjika dhe Kroacia.
Ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë edicion informativ. Bashkë do të ritakohemi në edicionin e ardhshëm. Deri atëherë, mirë u takofshim.